të nderuar teleshikues, sonte kemi një të ftuar shumë të veçantë në studio, që ju do ta merrni vesh shumë shpejt, sepse unë do t'ju au prezantoj. Kemi të ftuar zotin Robert Wilton. Mirëmbrëma, zoti Wilton. Mirëmbrëma, Diana. Mirë se erdhët në studion ton. Mirë se ju gjeta, është kënaqësi ime. Edhe mua nuk më duket se kam ftuar një shkrimtar me një shtetësi të huaj, më duket sikur kam ftuar një shkrimtar shqiptar, ndoshta nga gjuha që ju flisni. Ndoshta një shkrimtar kosovar prej Theksit, pra shqiptar. Prej pak Theksi, po. Dhe që të shuajmë kurreshtjen e dëgjuesve tanë, e teleshikuesve, dhe kemi dhe traditë në emision, unë do të lexoj një biografi të shkurtër tuajën. Ju lutem. Për t'ju bërë të njohur dhe pastaj vazhdojmë me bisedën. Shpresoj që nuk është tepër të çuditshëm për mua. Ju do të më korrigjoni nëse unë humbas ose them diçka të gabuar. Pra, ju, zoti Robert Hilton, vini nga Britania e Madhe dhe studimet tuaja fillestare ose puna ju e parë ka qenë profesor historie. Keni dhënë mësim? Në Angli filloja si shërbus civil në qeverinë Britanisë së Madhe. Po, ju në Britani keni qenë në disa detyra në departamentin e qeverisë britanike. Po, kështu. Dhe keni qenë sekretar i disa sekretarëve të shtetit për mbrojtjen. Dhe këto janë detyra mjaft të rëndësishme që keni patur. Më pas keni punuar në diplomaci, në mediacion dhe keni qenë këshilltar në 2 kryeministrat të Kosovës. Kur është ndërtuar shteti i parë i Kosovës, në gjatë procesit për pavarësinë, dhe keni qenë më vonë dhe drejtues i departamentit të politikave ndërkombëtare në Kosovë. Dhe gjithashtu keni qenë dhe drejtori zyrës së politikave të International Civilian Office European Union Special Representative gjatë 2010-2012 dhe që nga viti 2013 jeni zëvendës ambasador në misionin e OSBE-s në Tiranë. Nderi im kështu. Është një nder që keni qenë. Pra, ju keni një kohë të gjatë që jeni në trevat shqiptare. Ndërkohë këto janë detyrat tuaja të diplomacisë. Keni punuar si diplomat, por ju jeni një shkrimtar shumë i njohur. Një shkrimtar shumë i njohur në Angli dhe ndër librat tuaja mund të përmendim The Emperor's Gold, Ari i Perandorit, The Traitor's Field, si do ta përktheni të drejtë fusha e tradhtarit, të them kështu. Zona ku një tradhtar. Po treva ose fusha e tradhtarit. Ose viza e tradhtarit, pra. Pastaj kemi librin dhe këtu, The Spider of Sarajevo. Po, libri i Majri ishte botuar në 2014 në përvjetorin 100 për ngritjen e luftës së parë botërore. Po. Gjithashtu keni një roman tjetër, The Season's Tide, që Treason's Tide, që unë nuk e përkthej do të mirë, se mos bëjnë një gabim. Po, kemi fol pak për këtë para emisionit, më duket se jemi pajtu për Batice e Tradhtis. E Tradhtis. Që titull shumë intrigues të romaneve tuaja. Dhe me këto libra ju, me Treason's Tide, ju keni marrë një çmim të nderuar të shoqërisë Goldsboro Crown për romanin më të mirë historic fiction në vitin 2012 dhe gjithashtu keni qenë numër 1 në përzgjedhjen e Amazon Book për romanin historik dhe Waterstones Best Novel, që është një Amazon i ngjashëm me Amazonin. Kështu që keni pasur suksese shumë të mëdha letrare dhe me çmimet, por gjithashtu keni marrë dhe ju jeni dhe autori mjaft artikujve, mjaft librave me tregime, po dhe artikuj që i botoni në revista të ndryshme. Dhe për tregimet, në mos gaboj, ju keni marrë çmime për In No Man's Land dhe Body Work. Kështu që kemi nderin në Kosovë dhe në Shqipëri të kemi patur një shkrimtar si ju, që jetoni dhe punoni në vendin tonë, padyshim si diplomat, por shpresoj të zgjas kjo. Më duket se nderi është e imje, edhe jam këtu si mysafir, edhe me qenë këtu është përvoja ma frymëzys për ndonjë shkrimtar me qenë në këtë rajon, në këtë kom kaq të bukur, me kaq shumë histori, kaq shumë frymëzi. Atëherë unë do të më lejoni vetëm dhe për teleshikuesit të lexoj 4-5 vlerësime që kanë dhënë gazeta shumë të njohura në Angli për ju. Për shembull Daily Telegraph ka shkruar për romanet tuaja Literary Gold,
super blind satisfying, beautifully written, wonderfully clever, pra mund ta përktheja që është një letërsi e artë, shkruar shumë bukur, jashtëzakonisht e zgjuar dhe inteligjente. Time Out ka shkruar sensacionale, e madhe, inteligjente, e këndshme. The Times ka shkruar një thriller i mrekullueshëm, elegant. Joe Lawton, që me sa di është kritik letrar dhe shkrimtar gjithashtu i romanit historik, ka shkruar se një nga romancierët më të mirë që ne kemi. Gjithashtu shkrimtarët të tjerë kanë shkruar për ju. Terry Halligan në Eurocrim në revistën ka shkruar, ky është një nga rekomandimet më të mira që unë jap për të lexuar libra të tillë. Pra, keni arritur të merrni dhe vlerësime shumë, që është një gjë shumë e madhe për një shkrimtar, dhe u jeni ende shumë i ri. Kisha fat. Edhe është puna juaj, jo vetëm fati. Atëre, Robert, tani fillojmë bisedën tonë. Me çdo kënaqësi. Dhe unë më vjen mirë që nuk kam nevojë të flas anglisht e të bëjmë përkthim, por e kemi direkt në shqip dhe është shumë më mirë dhe për dëgjuesit e shikuesit tanë. Sa vite u mbushën që ju jeni në trevat shqiptare, që kur keni ardhur në fillim në Kosovë? Nuk di, llogarisim që Londra është bërë treva shqiptare, po jo ende. Se më shumë, më pak shkoni atje tani, se sa... Edhe shqiptarët e parë me të cilët jam takuar kanë qenë në Londër. Erdhëm për herë të parë në Kosovë në 2006. Pra jam bërë, domethënë, 9-10 vjet në këtë rajon. Në Ballkan dhe në zonat shqiptare. Po, në zonat shqiptare. Po interesi juaj për Shqipen, se pak diplomate flasin, sepse dhe mandatet zakonisht janë të shkurtra dhe diplomatit të shkojnë në një vend tjetër, kurse ju e keni mësuar deri në detaje. Më duket se ka të bëjë me një farë qëndrim për jetë, që nëse jam në një vend të huaj, një vend të rej, për mua kish me qenë e pa imagjinueshëm që unë nuk kisha më pas ndonjë interes për kulturën e vendit, për historinë e vendit. Kur po vit për herë të parë në ndonjë kom të rej, filloj me ndonjë hartë, me ndonjë fjallor, edhe me pak letërsi. Më qenë se ata janë rrugicët në për të cilët po arris një farë kuptim ma të thellë, ma të mirë me vendin e ri. Pra, kur erdhëm për herë të parë në Kosovë, ishte një tentim shumë herët që provu me mësu gjuhën e vendit. Është një punë për ma mirë me kusht, me njerëz. Ndjeheni më mirë në... Po, kështu. Edhe është një formë, sipas mua, ndonjë respekt të thjeshtë. Unë jam këtu në Shqipni si mysafir, edhe më duhet me u sjell si mysafir. Ky është një gest shumë i lartë nga ana juaj. Në gjithë romanet tuaja, që keni botuar deri më sot, që janë romane thriller dhe historik, ju keni gërshetuar thrillerin me historinë, dhe i keni futur në ciklin Controllerate General, dhe ku duke që keni studiuar shumë fakte, ju ha shumë kohë procesi përgatitor për romanin, në krahasim me ndërtimin e subjektit? Më duket se kanë dy aspekt për përgatitjen e romanit kështu. Një është një farë skeleton, ustat, fakteve, në për të cilët unë po baj vekti pak me rrëfimin tim. E dyte është me kuptu, me kap, qysh ka qenë mentaliteti i kohës. Jo do me thënë, jo vetëm fakti. Po, kështu, me kuptu qysh kanë mendu njerëz, qysh kanë parë botën e tyre. Edhe vetëm kur kam kap edhe një farë struktur, një farë korniz fakteve, edhe kur kam kap pak mentalitetin e periudit, unë munde me fillu me një roman, me nëzit, me ngrit fiksionin. E kuptoj. Lexuava në një intervistën tuaj, kur i keni qenë duke shkruar Merimanga e Sarajevos, The Spider of Sarajevo, ju shkruani se më dukej sikur ecja në një fushë të minuar. Përse kjo ide? Më qenë se unë jam i përkushtuar që fiksioni im është krejt të përputhshëm me rekordin historike. Unë kërkoj, unë tentoj që një lexues nuk munden me pa
ku janë ndarjet, ku janë vijet midis fiksionit dhe fakteve. Dhe faktit historik. Po, edhe për këtë arsye provoj me qenë shumë të kujdeshëm që asnjë farë element fiksion në rrethim nuk përplas me rregullin faktikisht. Historike. Po, kështu. Edhe duhet me qenë shumë të kujdeshëm për punë. Gjithashtu, ka disa lexues që janë shumë interesuar me historinë, edhe janë shumë ekspert, edhe nëse gabohem, ata janë shumë të shpejt me më tregu që kam gabu. E kuptoj. Pra ju jeni vëmendshëm shumë ndaj lexuesit. Po. Kur përzgjidhni faktin historik. Po. Kam vënë re se në librat tuaj se ju nuk e mbushni me fakte, nuk e rëndoni me fakte historike romanin. Ju më tepër keni kujdes tek mentaliteti, kam vënë re këtë, jeni më i kufizuar tek fakti, nuk e lodhni. Ndoshta kjo vjen se ju pikërisht për shkak të këtij kujdesi. Po, kështu, nuk është një farë libër për shkollat. Nuk duhet të jetë me fakt, dot, kështu. Duhet të jetë të informuar, të struktuar me një farë njohuri për faktet, me këtë struktur, por më duket se kuptueshmëri edhe kredibiliteti i librit ka të bëjë më shumë me atmosferën e kohës. Edhe më duket se lexuesit kërkojnë jo një farë shkollë, një farë mësim për historinë, mirë po një farë atmosferë, ma gjeps për historinë e kohës. Ata duan të ndjejnë kohën. Po, kështu, kështu. Që të ndjejnë kohën për të cilën ju po shkruani. Ju shkruani në anglisht, jeni shkrimtar anglez, dhe shkruani në një vend që ka një traditë të shkëlqyer të romanit historik, por gjithashtu dhe të romanit thriller. Kështu që është një sfidë, është një challenge për të qenë në një nivel shumë të lartë, që mos të bini nga tradita që keni pas, por besoj që edhe duhet të shkoni një hap përpara, se ndryshon koha, ndryshon. Unë nuk kërkoj një farë krahasim me veganët e letërsisë së kaluar, por unë kam qenë shumë i frymëzuar nga ata. Jo përgjithsisht ata që janë ma shumë me romanet teknik, me shumë hollësi, me shumë kompjuter, tjetër, ma shumë me ata që kanë qenë rrëfysit ma të bukur. Për shembull, John Buchan është një prej autorëve klasik për adventure, për thriller, me ide shumë të thjeshtë. Po e përzjen me historinë? Po, në kohën historike edhe me një farë del për narrativ, për qysh janë rrëfimet ma tërheqës për lexuesit. Edhe për shembull Robert Louis Stevenson, një farë shkrimtar skoces, shumë të famshëm botëror, po, më duket se po, edhe ai ka krijuar rrëfimet më të njohur adventur në letërsi botëror. Mbaj mend unë kur kam qenë e vogël e kam lexuar. Po, kështu. Edhe ata kanë krijuar ndonjë traditë për jo vetëm për fiksion historik, por gjithashtu për rrëfimit, për narrativ tërheqës, të thjeshtme, po shumë tërheqës. Po, ku shkrimtar tjetër mund të ishte interesant nga tradita juaj? Edhe në anën tjetër kemi në traditën më modern, ka qenë një farë interes të ri në historinë, në romanet historik, me punën e Hilary Mantelit, një shkrimtar, femër shkrimtar në Angli, ditën e sotmes, ajo ka shumë realisht, ka fituar 2 herë çmimin Booker në Angli për letërsi me romanet historike. Edhe ajo po shkron me një kapacitet, një aftësi për atmosferin, për ajrin, për erën e historisë. Po, të njëjtën gjë që dëshironi dhe ju, po. Dhe gjithnjë ka sukses ky lloj romani në Angli. Me romanet kështu po banojmë në historinë. Shumë interesant, po është me bujt në histori. Kjo është shprehje që thatë ju, po banojmë historinë. Po, kështu. Është shumë e bukur. Ju keni, gjithashtu jeni shprehur se unë gërmova pak në intervistat që ju keni dhënë, është puna e gazetarit. Jeni shprehur në një vend që për shumë shkrimtar si Walter Scott
po thuaj se e krijuan Skotësinë historike. Po, ai vetë ka bërë një farë, ajo ka bërë Skotland të rinjallur, por gjithashtu në një mënyrë të fiksion. Edhe ajo vetë ka krijuar do aspekt historikisht për Skotland, në një mënyrë politik për atë kohë, në shekullin 19. Kur ka shkruar, po. Edhe po flet për fuqinë e letërsisë historik që ai ka bërë këtë punë. Me një efekt politik. Edhe ndoshta ka qenë i pari që nga të parët, ndoshta jo i pari, por nga të parët. Ai ka qenë një prej të parëve në këtë lëvizje. Por ai ishte në një farë epokë, një periudhë shumë interesant për ngritjen e letërsisë edhe historik, po edhe kombëtar, edhe folklorik. Edhe duhemi me kuptu Walter Scottin në të njëjtën mënyrë që kur po flasim për disa aspekt për letërsinë Ballkan, për shembull, për letërsinë folklorik në Ballkan, me punën e Goethes në Gjermani, në punën e veprat e vëllezërit Grimm, për shembull, kanë të gjithë një farë interes në historinë, në letërsinë folklorik. Edhe Scott ka qenë të njëjtë. Që e ndërthurin dhe e futin në romanin e tyre, fiction. Po, kishin ide që letërsia e njerëzve të thjesht, letërsia, domethënë folklorik, kishin ndonjë vlerë, që ma herët nuk ishte kuptuar, nuk ishte vlerësuar. Dhe ata ja dhanë rivlerësimin. Po, kështu. Kësaj trashëgimie të madhe gojore. Po, edhe ka qenë një farë lëvizje, një farë nisma shumë pozitiv për letërsi. Kjo vepër që ata shkruan. Dhe ka mbetur dhe sot kjo traditë. Unë do të ndalesha pak tek romani juaj The Spider of Sarajevo, Merimanga e Sarajevës, sepse aty ne jemi në ambiente shumë shqiptare, pavarësisht historia është me ngjarjet që ndodhen pak përpara vrasjes së dukës Ferdinand, që parapriu shpërthimin e luftës, që shkaktoi shpërthimin si shkak, që shkaktoi shpërthimin e luftës parë botërore, por personazhet që janë diplomatë europian, që janë dhe të spionazhit e të Europës të Britanisë së Madhe, lëvizin pranë bjeshkëve të namuna, në Hotel Roma në Durrës, në kohën e Princ Vidit, kemi kryengritjet fshatare. Më thënë, mua më duket me shumë interes ky roman që lëviz dhe nëpër Shqipëri, jo vetëm në kryeqytetet tjera evropiane. Po. Kush ka qenë ideja baze këtij libri? Duhem me theksu që libri është dedikuar ndaj shqiptarët si një farë faleminderim për mikpritjen e tyre. Edhe me theks që shqiptarët kanë një farë lidhje me historinë shumë interesant. Unë kisha ndonjë krye tema në librin, edhe është shpjeguar, shpresoj, në 2 epigraf që janë incizuar në faqen e parë. Edhe janë 2 epigraf shumë të ndryshe, por sipas mua me një farë qasje, një farë lidhje interesant, pak provokativ ndoshta. I pari është prej kanunit të Lek Dukagjinit. Po, është në faqen e parë të librit këtu. Po, e parë kështu. Edhe po flet për rastet në të cilët kojshit i një njeri në ndonjë fshat, ata janë obliguar, ose janë obliguar me shoqëru kojshin e tyre ndaj një tjetri. Epigrafi i dyte, krejt ndryshe, është prej traktatit midis Rusisë dhe Francës në 1897. Edhe po flet për rastet në të cilët Rusi edhe Franca kishin me shku së bashku në luftë. Edhe ata ishin prej 2 burimeve krejt ndryshe, 2 epokëve krejt ndryshe, por sipas mua kishin mentalitet krejt njëjtë. Edhe për këtë arsye kisha ide që ne duhemi me kuptu diplomacinë e epokës së luftës së parë botërore, jo në një mënyrë shumë të lartë, shumë sofistikuar, shumë elegant me krevat, por në një mënyrë krejt si mentalitetin i katundëve. I fshatit. Dhe që ju e gjetur të shprehur tek paragrafi i Lek Dukagjinit. Po, kështu. Po, shumë interesante.
Dhe vetë ngjarjet e romanit janë shumë suspans, janë të mbajnë me një frym. Në fillim duket sikur janë 4-5 linja dhe pastaj ato lidhen me njëra tjetrën në fund. Dhe është vërtet 2 romanet e tjera tuajat, me pak fjalë për mbajtjen e tyre, për shembull The Treason Tide. Po lëvizim në për periudhët ndryshe të historisë, sidomos për historinë britanike, por gjithashtu për historinë e Evropës. Kemi folë pak për Mariman Gasarjevus në periudhën 1914. Fusha e tradhtarit, Traitors Field, po flet për luftën civil në Britani në shekullin 17, prej 1648 deri në 51. Edhe ka qenë një periudhë shumë të shqetësuar, tepër të vrazhd në historinë e kombit tim, ku ishte tamam një luftë civil, vëlla kundër vëlla, Kjo ka qenë një nga periudhët më të rënda të Anglisë. Më të rëndë, më të vështirë, edhe ne kemi vra mbretin ton, si në Francë në revolucion në një shekull ma vonë. Si lugjën e 14, ju vrat Charlesin e parë. Po, ka qenë tamam një revolucion, një ide krejt të rej që është e mundshme me vra mbretin e shtetit. Shumë shqetësus si mentalitet. Po, një koncept shumë dhunë. Po, shumë dhunë. Edhe për një romancie, është një periudhë shumë interesant. Mirë po, kur ka shqetësim, kur ka tension politik, kur ka turbull historik, vërbull, të thamë, është një teren shumë fertil për roman. Tjetri ka qenë në epokën e luftës Napoleon, në 1805. Betejat navale. Po, betejat navale. Edhe ka qenë një periudhë kur Anglia ishte kërcënuar nga Napoleoni. Napoleoni kishte ndonjë armi, ndonjë ushtri tepër të madh, një prej ushtrive më të madh në historinë e botës, edhe ishte të kampuar në brezun e Francës, vetëm ndonjë 20 kilometër prej Britanisë së Madhe. Me anijet e tij. Po, me anijet e tij. Edhe vetëm një farë ndryshim në erën, kjo flotë kishte qenë në Britaninë e Madhe. Do kishte arritur në Britani, po të mos kishte fryrë era. Krejt shkatërrues. Edhe në atë moment, vetëm disa ditë në 1805, historia e Britanisë së Madhe, stabiliteti, ekzistenca e Britanisë së Madhe varet vetëm me fat në erë, në drejtimin e erit, në periudhë shumë të shqetësuar. Po përse e keni quajtur batica e tradhtisë? Më qenë se po flet edhe për këtë varësi, për historinë e kombit, që jemi varë vetëm me baticë, edhe po flas konkretisht për lëvizjen e baticëve, por gjithashtu po flet për lëvizjen e besueshmërisë. Po flas në një mënyrë metaforikisht, që me baticën e besueshmërisë është varë historinë e kombit. E kuptova, kështu që është edhe simbolike si... Po, simbolike është, pra. Kam një ndjesi, një sensacion kur lexoj librat tuaj, që ju, me këto tema që ju trajtoni, sikur ju dëshironi të ngrini perden e disa hijeve, që çfarë ka ndodhur mbrapa, ngjarjet historike të cilat masa e gjëre njerëzve nuk i ka kuptuar dot. Dhe ju doni të tregoni me këtë gjë se çfarë ka ndodhur, ngrini këtë perden. Po, ndoshta është tentimi i një shërbuesit civil, ose dikush që kush ka punu në diplomasi. Po, jam interesuar me ndriç pak historinë. Po, të ndriçoni pak, të hidhi dritë, themin. Po, me tregu kush ka qenë lëvizjet mbas skenës, kush ka ndiku historinë për të cilët jemi më të njohur. E kuptova, dhe kjo nuk është shumë e lehtë, besoj. Ka një proces të vetin, por ju ndihmon diplomacia. Në qoftë se zgaboj, Somerset Maugham nuk ka qenë diplomat, por ka qenë i dërguar me punë. Më duket se gjatë luftës ai ka punu pak në punë mbështetjen e luftës, pak kreativ. Pak kreativ, dhe ishte njëkohësisht edhe... Ai ka kuptuar ç'është funksionon kështu, edhe ai ishte krijuesi i atmosferit edhe karaktereve
shumë interesant, si shkrimtar është një nga shkrimtarët që unë e dua shumë, se ka karakteret, po e dua shumë si shkrimtar. Pajtohem. Somerset Maugham. Edhe ju pajtoheni me këtë mendimin tim. Atëherë do të ndjekim një moment publicitar, se është detyrimi i emisionit, dhe do të rikthehemi në studio. Shumë mirë. Rikthehemi në studio dhe vazhdojmë bisedën tonë. Ishim duke folur për perdën që ngrihet tek romanet tuaja për të parë të fshehtat mbas saj. Mendoni se shkrimi romaneve të tilla shërben për rikthimin jo vetëm të një kujtese historike, po dhe të një memorie kolektive për gjithçka që ka ndodhur dhe të na bëjë të reflektoj për të sotmen? Pika shumë interesant. Po. Kemi thënë më herët që provojmë me rikryuar, me rekap mentalitetin e periudhës e kohës. Edhe më duket se, për shembull, nëse po flasim për periudhën e luftës së parë botërore, për ngritjen e luftës së parë botërore, duhemi me kuptu çysh ka qenë mentaliteti i kohës. Edhe mua ka qenë një periudhë krejt çmendur, një farë marrëzi ka kap Evropën, një farë marrëzi nacionalist. Edhe më duket se mundemi me mësu diçka prej kohës së luftës së parë botërore, për çka ndodh kur jemi të gjithë të kapur. Se ishin të gjithë shtetet njësoj. Po, krejt. Edhe njerëz kanë filluar me fol për mundësinë e luftës, edhe kanë filluar me përdor fjalën luftë. Vetëm si ide, vetëm si koncept, vetëm si një farë metal në bizet. Si monedh në bizet, po. Edhe nuk ose kanë humb mundësi me kuptu çysh kish me qenë luftë në atë periudhë. Edhe më është duk, vetëm ideja ime, që më qenë se njerëz kanë harru me mëndu çysh kish me qenë luftën. Lufta ka ardhur ma kollajt. Erdhi më lehtë, po. Por a mendoni që njerëzit marrin mësim nga historia? Jo mjaft. Jo mjaft, sepse përsëritën me njëherë luftën e dytë botërore. Po, më duket se mendojmë tepër shumë për historinë, edhe nuk mesojmë mjaft për historisë. Jemi, domethënë, ka njerëz edhe fatkeqësisht ka qenë tepër shumë në rajonin Ballkan, kanë qenë njerëz që ekzistojnë tepër shumë mentalisht në historinë e tyre, edhe kur ne mësojnë prej historisë e tyre. Nuk mësojnë prej historisë e tyre. Shumë gjunaf. Dhe kjo ishte Europa i pësoi dy luftra në një kohë të shkurtër. Po. Dhe ndoshta edhe ky është një nga mesazhet që ju jepni në libër, sepse ndonjëherë duket sikur ato kulisat që ndodhin mbrapa perdes janë kaq të sofistikuara dhe të fshehta, sa nuk zbulohen dot në kohë reale, zbulohen më vonë. Kështu. Po. I zbuloni ju kur i gërmoni në faktet apo historianët, po njerëzit nuk e kapin dot në atë moment atë që ndodh midis organizatorëve të luftës. Po. Dhe unë do të thoshja të kalojmë në një fushë tjetër që është fusha e studimit. Shumë mirë. Sepse ju jeni dhe studius dhe ju keni mbajtur dhe në Shqipëri kumtesa, për shembull, para disa kohësh u është organizuar në Shqipëri, në Bibliotekën Kombëtare, një takim përkujtimor për 100 vjetorin e vdekjes, 150 vjetorin e vdekjes e lindjes e Edith Durhamit. Dhe ju aty mbajtët një kumtesë për të. Po ashtu edhe bashkëshortja juaj, Elizabeth Gowen, ajo mbajti një kumtesë që unë mos gaboj, ka shkruar Edith and Me on the trial of an Edwardian traveler in Kosovo. Dhe më ka bërë shumë përshtypje që ju personalisht dhe bashkëshortja juaj keni shkruar për Edith Durhamin. Po. Keni ndjekur gjurmët e saj. Bila Edith Durhami del dhe pak personazh në romanin. Po, edhe Miss Edith, edhe Elizabeth vetë janë përfaqësuar në Marimankën e Sarajevës, po. Po, interesi për Edith Durhamin. Për ne të dy, si qift, ajo ka qenë, Miss Edith ka qenë si, a mundë me thanë Ciceron, kur kemi ardhë në rajonin për herë të parë. Për ne ka qenë ishte herë e parë në të cilët ne kemi banu jashtë kombin tonë.
edhe kemi ardhur në këtë rajon shumë interesant, shumë me histori, me kulturë shumë të pasur. Edhe ishim në Kosovë, një vend tepër të bukur, shumë interesant. Dhe keni momente shumë kyçe për Kosovën. Po, në një periudhë kyç në historinë e vendit. Edhe kemi udhëtuar shpeshherë në Shqipërinë vet. Edhe kërkum idejet. Çish mundemi me ballafaqu me këtë vend kaq interesant, kaq të pasur për histori, për kulturë. Edhe herët jemi takuar, nëse mundem me thënë kështu, me Miss Editin, me veprat e Edit Turhamit. Edhe ajo në ka ofru jo vetëm një histori mjaft interesant, jo vetëm një etnografi shumë profesional, shumë skencëtar, shumë interesant, por gjithashtu një mënyrë qysh me u ballafaqu me shqiptarët. Ajo ka qenë një figurë shumë frymëzues, shumë pozitiv me qendresën e saj për vendin, me qendrimin e saj për qysh me trajtu shqiptarët. Ajo ka qenë këtu jo në një mënyrë kolonialist, jo në një mënyrë orientalist, ajo ka ardhur si shkencëtar, ajo ka pas ajo ishte shumë serioz, si etnograf, edhe ka ardhur si mysafir, edhe ka ardhur si udhëtuese. Dhe në vite shumë të vështira për të shqetësuar, varfëri, etje shumë të vështirë. Edhe ajo ka kuptu, edhe ajo ka provuar me kuptu në një mënyrë shumë të respektshëm njerëz të vendit. Edhe në këtë mënyrë ne të dy ishim shumë frymëzuar. Edhe Elizabeth vet ka shkruar Edith Edith dhe unë. Si një farë ndoshta omazh për Miss Edithin, por gjithashtu më qenë se rrëfimi edhe historia e Edithit vet si femras ka qenë një mënyrë, një qasje qysh me u afru me vendin. Me vendin, kukaj. Anglezët nga britanikët, le të themi, kanë ardhur herët në Shqipëri dhe kanë studiuar shkencëtar, studius, etnograf, si për shembull që në 847 është Eduard Liri. Po. 1827 dhe ka shkruar një libër të jashtëzakonshëm për udhëtimin e tij në Shqipëri, ka bërë dhe peizazhe, ka bërë dhe piktura dhe të tjerë, dhe në vitet 20, por Edith Durhami ka një vepër monumentale për Shqipëri. Po, monumental. Edhe më duket se të shumtën prej udhëtuesve britanik në trokët shqiptar kanë pas të njëjtën dualitet. Edhe pak profesional, të them, ose si pikturus, Edward Lear, ose etnograf si Edith Durham, ose poet si Lord Byron, edhe të gjithë ishin kapur romantikisht. Mirë po, më duket se Miss Durham ka pas ndonjë efekt, ka pas ndonjë raport me vendin më të thellë, më të gjerë. Me qenë se ajo ka qenë, siç keni thënë, në një periudhë kaq të shqetësuar. Ajo ka qenë këtu në Korçë, në Shkodër, në periudhët e tmerrshme për vendin. Edhe ajo ka provu me frymëzimin e banorëve, ajo ka provuar me ndihmu. Jo vetëm me vëzhgu, por me ndihmu. Kështu që kjo figurë ju shtyu ju ta studionit. Po, ajo ka qenë shumë frymëzues për ne. Ajo ka, është ndonjë sugjerim, ajo ka shpejtu Korçën. Ajo me nevin son të dy. Ajo ka ndihmu Shkodrën gjatë periudhës së varfërisë. Edhe për ne ajo ka qenë një farë frymëzim shumë të fortë. Shumë mirë, po ndoshta do të kem ndonjë ditë të ftuar Elizabetën këtu dhe do të flasim vetëm për punën e saj. Shpresoj. Si është jeta një çifti anglez midis Kosovës dhe Shqipërisë? Shumë të bukur. Se ju, harrova të them, ju keni dhe një shoqat që po, jemi aktiv akoma në Kosovë, kemi një bamirësi, një OJC, The Ideas Partnership, edhe po merrem me komunitetet atyre, me fëmijët të marginalizuar, me ngritjen e arsimit të tyre, edhe me kulturën, edhe me trashëgimin kulturor në Kosovë. Është shumë tërheqës. Është një edhe bukur kjo që ju bëni. Kemi pas një farë mundësi krejt të bukur aty.
së pari kemi marrë ndonjë mikpritje madhështor në Kosovë, edhe ne ishim stimuluar me ndihmu, nëse mundemi. Edhe për këtë arsye çdo javë po shkojmë midis Tiranës dhe Prishtinës me autostradën, me bus, me autobusin, edhe po është jetër pak ndryshe, pak interesant. Autobusin ndalon në Prishtinë dhe ju zbristi? Po, prej Tiranës në Prishtinë në Tiranë. Po, shumë bukur. Shumë efikas. Po, është efikas. Peizazh shumë i bukur. Peizazh shumë i bukur. Po, ndonjë kafe po kremtoj agim çdo e hanë, po kremtoj agim tek malsorët, pra shumë mirë. Shumë e bukur është atëherë. Unë do doja të bëja një pyetje të fundit, çfarë keni ju në dorë, po ndoshta shkrimtari ndonjëri ka sekret, një libër që po shkruani tani? Po përgatis edhe një roman në serinë e thrillerëve, pra. Pra, kështu që ai do të jetë një surprizë e fundit. Por nuk dëshiroj ta mbyll emisionin me këtë pyetje, dua që të bëj edhe një surprizë tjetër për teleshikuesit ton, sepse Robert Wilton është edhe një përkthyes shumë i mirë i poezisë shqipe. Kështu që do doja ta mbyllnim që ju të lexonit shkurt dy poezi të poetëve tanë të mëdhenj që ju i keni përkthyer në anglisht. Okej. Migjenin dhe Kadaren. Migjenin dhe Kadaren, të bëjmë. Nëse mundem me kap. Po, fletët. Kyçin. E do t'i lexoni në gjuhën tuaj shumë të bukur që e keni përkthyer. Okej, së pari, më në fund mundem me fol pak anglisht. Pra të fillojmë me Migjenin, kush për mu ka qenë një figurë shumë të prekshëm, shumë stimulus në historinë e letërsisë shqiptare. Edhe ai ka shkruar, kuptohet, në flamujt e melankolisë. Ju keni përzgjedhur këtë poezi? Po. Edhe provoja pak me dhanë ndonjë frym edhe modern edhe poetik në këtë vepër. In our country, there are rather sorry-looking banners flapping everywhere. And no one can say if this is a state really trying to create something newborn. Somewhere behind the banners, you can find grey men, desperately trying alchemy, a death-defying effort to turn hope into glory, to turn huff and puff into magic. But all that we see, and this is a little tragic, is merely a flea. This farce has shattered the joy of that February night, and as if out of spite, we crumbled. Over the hunched men in cafes and the chilly girls on Nurna Terez, the banners flap and droop, looking rather sorry. Thank you. Shumë faleminderit. Edhe aprovojmë pak Kadaren. Që keni përzgjedhur poezinë? Po, Kristal, mua ka qenë një imazh, një farë metaforë edhe një farë thersi tepër të bukur prej mjeshtrit. Pra, Kristal. It's a while since we've seen each other, and I feel as if I'm forgetting you bit by bit, as the memory of you dies in me. As hair dies and all things. So now I need a point at which to leave you. I'm hunting high and low, a verse, a note, a jewel, where I release you, I kiss you, I go. If no grave will hold you, neither marble nor crystal bed, I don't have to drag you around, do I, half alive and half dead? If not a dike to ditch you in, I'll find a field with flowers and trees, where so softly I will scatter you, like pollen upon the breeze. I'll lull you like this, perhaps, and kiss you, and never return to that setting. And neither we nor anyone will know whether this was or was not the forgetting. Thank you, Robert. Ishte vërtet një emocion të dëgjoja fjalën shqipe përkthyer kaq bukur në melodinë e gjuhës angleze. Mua ka qenë nder me provu me kriju këtë urë
midis dy kulturave tepër të bukur, tepër të lashtë. Ju keni ngritur ura dhe unë shpresoj që për lexuesit tanë do t'i kemi shumë shpejt dhe veprën tuaj në Shqip dhe do punojmë për këtë gjë. Kish më qenë deri imi i madh. Po, patjetër, sepse këto janë urat e vërteta që ne ngrejmë dhe ky është integrimi që ne kërkojmë me Europën edhe me le të themi dhe një fjali sa më shpejt e shpresojmë. Të shpresojmë. Ju falenderoj vërtet që ishit në studio. Ishte nder i madh për mua edhe për teleshikuesit që ju kishim këtu. Është nder që ju kemi dhe në fushën e diplomacisë. Ju falenderoj, shpresoj të shihemi shumë shpejt në librin tuaj tjetër. Kënaqësi ime. Edhe ju falenderoj për mundësi ta flasim pak për letërsinë edhe për lidhjen të fortë midis kulturave. Ka qenë deri i madh me shërbu pak në këtë fushë. Faleminderit edhe një herë dhe mirupafshim. Edhe juve. Faleminderit shumë Nihat.